Partia Demokratike e Durrësit ka paditur në prokurori kryebashkiakun Van Gjushdako me akuzat e shpërdorimit të detyrës si dhe abuzimit me fondet publike. Kryetari i PD-s Osman Stafa tha se investimi që bashkia e qytetit bregdetar po kryente rruga Pavarësia, e cila lidhurën e Dajlanit me Plepat, kanë nxjerrë në pa keq menaxhimin e fondeve publike dhe po dëmton turizmin. Shpërdorimi i detyrës konstituon, sepse bashkia Durrësit ka një urbanistik e cila para dy vitesh pati bërë ndërhyrje pranë rrugës së Durrësit, pranë rrugës së plazhit, rrugës së Pamarsia. Ndërhyrja ishte e studiuar, e projektuar dhe ideuar po nga bashkia Durrësit. Investimi i përfunduar vjet me një vlerë afërsisht rreth 2 miliard lekë të vjetra, si vjet po rishkatrohet për të investuar 2.2 miliard lekë përsëri të vjetra. Sot në prag të fillimit të sezonit po pengohet sezoni turistik me dashje për të larguar dhe për sabotuar industrinë e turizmit Durrës. Projekti në rrugën e plazhit po realizohet nga tre institucione: Banka Botërore, Qeveria Shqiptare si dhe Bashkia e Durrësit, dhe synon sistemimin e ujrave të ndotura, përmirësimin e furnizimit me ujë të pishëm të të gjithë plazhit, si dhe rehabilitimin e hapësirave publike në të dyja anët e rrugës Pavarësia.